kompák a frona? Stáž. Stáž potom měl někdo ani. Jo, boš pers to. Se ne to bylo? Torni così, Gary. Kto on však? Poprosím. Jak to ví za tvojnou teči Korslava? Jemin Borg. Učmant Krejt. Ej, tu kona je sam. Jo nuk po qesona, po pe duni mundësi. Bolma. Na do të me menu ndryshe. A e kryojm një band? Luanesha të kodrës. Kemi mja dalë të gjysh, po ja u japë fjallën. Kena të rejtë me kanë të lëmë të mëra tonë. Qëka do me thonë, vendi jo. Një mira, po? Po na do të më mshefë, nuk është koha me dalë, nuk është koha me dalë hapëta. Një një gjerë në botës? Hajde.